në 7 vjetorin e portalit Familja Jonë. Si çdo vit, kujdesim që me stafin e Familja Jonë të bëjmë diçka më festive dhe ta shënojmë këtë ditë. Para pak ditëve u shënu Familja Jonë si ditëlindje e portalit, por që është njëra prej gazetareve më të reja që ju ka bashkangjit ekipit Familja Jonë, e cila po bën një punë shumë të madhe dhe është përshtatur shumë me frymën e Familja Jonë. Dhe është hera e parë për të që po feston një ditëlindje të Familja Jonë. Është gazetarja ime, Bubulina Penny. A e thash mirë? Penny. Mirë se erdhe, Bubulin. Faleminderit, Sanda, mirë se gjeta. Është edhe për mua interesant shumë, do me thonë ditëlindjen e parë të Familja Jonë të portalit me festuar këtë formë, është shumë unike për mua. Edhe me nëzi po presë me pasë që shka më shku kja rubrikë sot. Absolutisht është kënaqësi, unë e thash Bubulin që kolegët me punëtorët e Familja Jonë, stafit që janë si një familje shumë e madhe që 24 orë në 7 ditë punojmë bashkë edhe nuk e kemi madje asnjë orar, që dikush e ka më herë, dikush më vonë, punojmë gjithë në një frymë që t'jemi pranë juve. E Bubulina, megjithëse është bashkangjit, sa muaj të bën? 7 tash. 7, në 7 vjetorin e Familja Jonë? Po, 7 muaj, sa e mirë kjo. Ndërkohë, unë e problemin më të madh me Bubulinën e kam sa herë prezentoj materialet e saj, tham Bubulina Penny. Dhe kritikan më të madhe e kam që nuk po e theksoj mirë, gjakovarët e kanë këta Penny. Nuk e di sakt. Është diçka që krejt e shqiptojnë ashtu si ti, kështu që nuk është diçka që nuk jam nuk jam me para që ka bëj. Ase para ase fundit, nuk je, kështu që mos e shqetëso. Bubulina tregon pak, ke punu edhe punë të tjera, ke punu me ekipet e tjera, me ndërkombëtar, me vendor, por si e gjetë Familja Jonë? Po, do me thonë, normal, gjithë shka ka qenë falteje, po kështu për me tregu shkurtimisht, unë me gazetaria marrë prej viti 2020 prej si studente kër i fillojmë këto praktikat. Kom punu në për media të ndryshme, prej mediave lokale, mandej deri në gazetari hulumtuse, pra me media investigative që në Kosovë, mandej normalisht fusha ka pak e komunikimin të publikun, deri sa erdha te Familja Jonë. Për mu, gjatë gjithë karrierës tame më ka pëlqy me raportu për gjona që lidhen me drejtat e njerëzit dhe me mirëqenie sociale. Edhe tu e ditë nashta sot sa shumë raportohet vetëm për skandale, vetëm për gjona të këqija, ose shumica asanëve nashta janë bu për klikime për shkak që edhe mu nuk kemi media të printune në Kosovë. Kur më ka ardhur ftesa për Familja Jonë, për mu kon diçka shumë e bukur, se e kom ditë çfarë misioni human është, edhe është në të mirën e publikut, po pa kqyr që gjithçka me qenë pa klikime, pa kqyr që sanat me qenë clickbait. Edhe kjo do me thonë më ka shtyr dhe ma tepër që më ardh, kemi raportu vazhdimisht, nashta na nuk është gazetar që vremi shumë, na që e bojmë punën mrapa, mirë po ti e din mas mirë ti që shkon kjo, raportojmë për grupet e marginalizuar, ndihmojmë do me thonë edhe me musafirët në studio me krejtor, raportojmë për shëndetin, për mirëqenjen, për barazin gjinore, për drejtat e fëmijëve për krejt. Dhe të gjitha këto të kanë bërë me gjetë veten si një familje të madhe, siç e thashë. Absolutisht, do me thonë, gjithçka ka qenë shumë e bukur edhe që ka rrjedhë ashtu shumë natyral për mua. Është e çuditshme pak, por Bubulina megjithëse është gazetare e Familja Jonë dhe përcjell të gjitha këto fusha që tha, unë do doja shumë me provu pak ndryshe këtë pjesën e Familja Jonë. Çdo herë jam unë ajo që ju ftoj, ju do hapësirë, ju bëj pyetje. Do doja shumë ta provoja një intervistë nga gazetarja jonë e Familja Jonë, pak më ndryshe për 7 vjetorin e portalit tonë. Ka me qenë shumë knatësi edhe për mu diçka re një befasi, kështu që e shohim. Nuk e di, do me thonë nuk e kam të qartë se si do të shkoj, sepse në këtë rast unë thjesht jam e intervistuara dhe nuk e di se çka Bubulina do ta nxjerr nga shpirti, ndoshta pyetje mote që do më i bë. Po do ta bëjmë këtë ndrim rolësh. A je e gatshme me intervistu Bubulin në këtë përvjetor të Familja Jonë? Tu e di që je full me surpriza, po. Jo, nuk jam, jam shumë e përshtatshme si intervistuese. A do donim ti pa problem, nuk e kum shumë kurse të karrik Bubulin. Do me tonë është hera, por që ulesh në karrike në musafirit. Nuk e di ajo mulqa nejna, jam duke edhe një herë me shëndritin e kam provu këtë ndrimin e rolit, po dhe ka qenë ma emocion pak ma ndryshe. Faleminderit. Tash. Sa bukur këto. Të kima shumë pamje nga kjo karike. Unë ju isha vetëm juve ju ishin edhe kamerman.